parët janë fut linjë buxhetore, por do me thonë se kanë orë edhe këto tena. Parët vinë nëpërmes projekteve. Mirë, po për shkak pengesave burokratike nga shteti serb, disa projekte kanë mjetë pa u realizu. Për shembull tash e kemi rastin e fundit me Bujqit. Janë ndonë 1 milion euro për Bujqit, përmes Këshillit Nacional Shqiptar. Mirë, po këto pare nuk po lejohen mu shpërnda nga Ministria e Pakicave Serbisë, e cila ka bërë ankesë se Këshilli Nacional nuk ka drejta mi shpërnda parët për bujqësi, vetëm me arsye mi stopu këto parë dhe janë të nejnë bankë popullore të Serbisë parët, po flenë Bujqit janë duke prit veç sezona e bujqve ka fillu, ato pare nuk i kanë marrë. Nga 4.000 banorë cilët i kemi regjistru, vetëm 1.800 janë rezident, do të thonë jetojnë në Rajinc, kurse pjesa tjetër jetojnë në Evropën perëndimore. Nga këta 1.800 duhet të kemi parasysh se edhe nga këta 1.800 një pjesë e këtyre jetojnë dhe veprojnë në Kosovë. Për politikën e Kosovës është që të intervenohet sa më shpejt. Na jemi skaji i shqiptarisë. Atëherë, kur rrezikohet skaji, është rrezikuar edhe qendra. Nëse e mbrojmë skajin, atëherë e kemi të sigurt edhe qendrën. Prandaj të veprohet sa më shpejt, ti vesh pas ke vrej që këtu jeta është u shu. Të dashur me që jena këtu me Labinotin, me kryetarin e grupit parlamentar i Partisë Demokratike Shqiptare këtu në Preshevë. Inshallah e kam thënë mirë, përshëndetje Lab. Përshëndetje, mirë. A e thash mirë sepse Mirë e tha. Deri dikon. Lab, çush janë të shku zhvillimi i politikave mrena Preshevës? Po, siç e dim, Presheva pra është një zonë specifike, e cila ndodhet në lindjet Kosovës, ose faktikisht në jug të Serbisë, për shkak se shumica popullsisë në këto treva janë shqiptar, investimet pothuajse janë zero, transferet nga qeveria janë minimale, vetëm ato që janë të obligueshme, edhe në këtë mënyrë investimet mungojnë kohët e fundit. Trendi i emigrimit edhe ikës e ka kaplu edhe Preshevën. Vitin 2022 unë kam qenë edhe njëri ndër regjistruesit e popullsisë Preshevës, ku është bërë regjistrimi i popullsisë në Republikën e Serbisë. Tani gjendemi në fshatin Rajinc, ku fshat cilit i takoj edhe unë, edhe përfaqësojnë Kuvendin Komunal Preshevës. Nga 4.000 banorë cilët i kemi regjistru, vetëm 1.800 janë rezident, do të thonë jetojnë në Rajinc, kurse pjesa tjetër jetojnë në Evropën perëndimore. Nga këta 1.800 duhet të kemi parasysh se edhe nga këta 1.800 një pjesë e këtyre jetojnë dhe veprojnë në Kosovë. Sot unë e kam ndjek për safërmi edhe fshatin Grajinca, po? Rajinc, edhe gjithë Preshevën, edhe kam pa një zymje ose një zbeje për zhvillim. Çka ka ndodhur? Po, nga viti 2016, do të thonë, deri vitin 2016 ka pas një farë jete kulturore, zhvillime, hapje të bizniseve. Nga viti 2016 ka filluar një ramje e jetës, dëshpërimi shqiptarëve, mos shpresë. Edhe, sidomos nga viti 2020 me lehtësimin e shkuarjes në Gjermani, do thonë një pjesë e madhe që e kanë braktisë lugin e Preshevës, sa nuk shohin tarme këtu. Një pjesë shumë e vogël shohin tarme këtu. Një shembull konkret, shkolla Rajincës, për shembull para 10-20 viteve, ka pas mbi 500 nxënës, sot kemi veç 130 nxënës. Çfarë kanë bërë institucionet komunale ose edhe ato shqiptare, kosovare, sepse po thonë që Kosova prej vitit 2020 e tek nena po duket se e ka harru fare këtë pjesë shqiptarve. Sa i përket organeve komunale, ato mundësi që i kanë i shfrytëzojnë, por mundësit janë shumë të vogla. Për shkak se buxheti i komunës Preshevës është i njëjti siç ka qenë vitin 2016, domethënë asnjë dinar më shumë. Arrogat janë dyfishu, detyrimet ju kanë shtu, a parët janë të njëjta. Domethënë mundësitë e investimeve janë shumë të vogla. Sa i përket qeverive shqiptare në Tiranë edhe në Prishtinë, Tirana është shumë më pak e interesuar. Vlen theksohet pak kohët e fundit me ambasadorin e ri që është në Beograd, i cili ka filluar disa iniciativa, po më shumë kulturore, jo ndihmë konkrete. Kurse nga Kosova, vitet e fundit kemi një linjë buxhetore. Ka filluar nga viti 2019, mos gabofsha, 2 milion dhe çdo vit rritet, por ai pothuajse nuk u realizua veç një
shumë pjesë e vogël. Që aty desh ta dalë. Buxhetin që ne kam transferu, po thojna Kosova, ku janë ato zhvillim, sepse nuk po shihet zhvillim. Prej 2019-ës, në shkurt 2019, është aprovu ajo linjë buxhetore për transferimin. Knepo, ku janë ato? Dyqysh po duket pak si zbet ajo, a është kanë veç në letër, a vërtet kanë ardhur ato pare? Paret janë fut linjë buxhetore, por do me thonë se kanë ardhur edhe këto tena. Paret vinë nëpërmes projekteve, mirë po për shkak pengesave burokratike nga shteti serb, disa projekte kanë mjetë pa u realizu. Për shembull tash e kemi rastin e fundit me Bujqit. Janë ndonë 1 milion euro për Bujqit, përmes Këshillit Nacional Shqiptar, mirë po këto pare nuk po lejohen mu shpërnda nga Ministria e Pakicave Serbisë, e cila ka bërë ankesë, se Këshilli Nacional nuk ka drejta mi shpërnda paret për bujqësi, vetëm me arsye mi stopu këto pare dhe janë tunej në Bankë Popullore të Serbisë paret, po flenë Bujqit janë duke prit veç sezona e bujqve ka fillu, ato pare nuk i kanë marrë. Kurse për pare tjera jemi në pritje, këtë vit janë planifiku 4 milion euro, tash jemi në gjysmë të vitit nuk ka ende asnjë realizim. Na kena pas sot gjatë kalimit tonë, kena pas shumë bujq, edhe ish vend për zhvillimin e blegtorisë, edhe bujqësisë, kështu që bujq me forcat e veta po mbjetojnë. Po, patjetër, mundohen me forcat e veta, ka edhe disa subvencione shtetërore, subvencionim në naftë, në tolla, diçka ka subvencione, po aty është vështirë me arrit se duhet burokraci letra me rregulluan, me pagu sigurime e tjerë, kështu që këto 1 milion euro që i kanë prit me shumë zell Bujqit, leje që nuk i kanë marrë, po dhe kanë harxhu mjetet, të shku 2-3 herë në Bujanos me rregullu dokumentet, me rregullu tokët, edhe nuk di çka ndodh me këto. Çfarë duhet me bë institucionet, qoftë shqiptare të Kosovës, qoftë shqiptare të Preshevës, për me pas një urë ose një lidhje bashkëpunimi pak më të afërt për zhvillimin qoftë të turizmit, qoftë të bujqësisë, qoftë të zhvillimit ekonomik gjitha llojet. Po, sipas me duhet kopjuar Serbia, po jo në ato forma të këqija që i përdor në Kosovë ndërhyrjen në shtetin e Kosovës, po në ato forma që i përdor tu i përkras në Kosovë, me mjete, për shembull në çdo ditë në televizionet me frekuencë publike, çdo ditë kemi, domethënë, hapësirë të veçantë për politikanët serb të Kosovës. Çdo ditë e kanë minutazhin e vet. Domethënë, edhe ju media duni mi dhonë më rëndësi. Ma shumë Ligjinës Preshevës, tu ju dhonë ju mediat ma shumë rëndësi, atër edhe kameron vesh edhe të politikanëve. Kurse politika si politik, pa tjetër që çështjen e Ligjinës Preshevës duhet ta zgjidhë një herë mirë për gjithmonë, duke e lidhur me veriun e Kosovës, ndryshe nuk ka. Cili është mesazhi yt që do t'ja kishte jap gjithë politikanëve të Kosovës ose gjithë njerëzve? Mesazhi im për politikën e Kosovës është që të intervenohet sa më shpejt. Na jemi skaji i shqiptarisë. Atëherë, kur rrezikohet skaji, është rrezikuar edhe qendra. Nëse e mbrojmë skajin, atëherë e kemi të sigurt edhe qendrën. Prandaj të veprohet sa më shpejt, ti vesh pas ke vrej që tu jeta është ushu, tu zymtësi, sa nuk ka ardhur krejt fundi, ka koala sa më shpejt të intervenohet edhe nga Prishtina, edhe nga Tirana, se nuk është se ku me ditë sa jemi në ato janë shtete, për shtetin nuk janë shumë njete që ose investohen 10 milion, 20 milion euro për Preshevën, janë kur gjëjq për një shtetë si Shqipëria ose si Kosova, të paktën këta që kanë mbet këtu, t'i motivojmë edhe një lehtësim, t'ja letojmë jetën edhe mos t'i lejojmë edhe këta që kanë mbet tikin. Unë kisha lutë gjithë njerëzve, kudo që jeni, sidomos ju politikan, t'i hapni vesh edhe mos t'i leni në gjendjen e mëshirës edhe pjesën veriore ose lindore të Kosovës, sepse edhe këto janë Kosovë, edhe këta duan investim, edhe këta duan t'jetojnë sukur na në Kosovë, sepse edhe këto janë Kosovë. Rrini me neve sepse gjonat e mira i sillin veç na, Kosova Info ju informon për çdo gjë.